Se autolarja në Tushe, që është hapësin perëndim, mi la vetë, do të me prit në radhë, sepse është ma lirë, mirë. Çka ka në perëndim, po vjen edhe këtu. Edhe teknologjia e teknika, si traktorët, si makinët, si në fakt, BMW-je. I kemi bo sanët edhe në vendlindje shqiptare. Jashtë atdheut po se po, po edhe këtu po, që gruni veç pas ka mbi, gjatë verës ka qenë e mbjellër kjo arë me shalqin bastan, dhe e bon të mirë pasi është lloj zalline. Këtu je mes fshatit Krushë e Madhe dhe Celin. Prisha e zikve. E, dynerin e provova, ish specialiteti mirë si i viçit, si i pulës, e ke Mametin, prej Turkijës, turk që 8 vite jeton në Kosovë edhe është martu në Kosovë. Ahmet Shenka sot jeton në Kosovë edhe si mërgimtar që i kemi na jashtë vendit, po ka edhe turq që jetojnë në Evropë, edhe ky mërgimin e ka zgjatë në Kosovë.